Kryetari. Hajde. Gjithë mashtrues do jenë. А ваша? Я ваш. А ваш первый. Хулиган наш. Вот ты же тряпка, ты же. Ты хулиган mashtrues. Mashtrues jemi. Gjithë. Как keni bërë? Gjithë çka keni bërë. Ka 5 vjet kush po kërkojmë lekë tona, ajo s'puna e Po vjen. jo një. Kush tash janë? Tash janë. Tash janë. Tash janë. Tash janë. Çfarë jeni? Ja po Çfarë jeni? Çfarë do bëni? Çfarë do bëni? Ti vini o para, ti vini para. Ti vini para. Ti para ata. Ti para ata. Unë do aty edhe le të dëgjoj. 5 vjet mund të dëgjojnë ne këta. Vlerat e mu. Intriga. Si ka një njëri jashtë të më shpjegoj, të kaq. Kishe benzini privativ. Ja shumë jam vlonjat, jam vlonjat edhe s'ka shanse njeri në kohë. Zotri, më kërkoj njëri tani të komunikoj me mua. Kaq po them. Kishe benzini bashkë. Njerëz të pa moral. Thëqit, çfarë problemi ke edhe një herë? Problemi është që kam 5 vjet dhe nuk po na shpronson asnjëri. Disa pjesëtar aty i kanë marrë, disa Ku të tjerë jeton? jo. Ku jeton? Te porti? Po, te porti. Tani jam pa banesë fare, unë çfarë Të shpishë shtëpia? Ma kanë prish shtëpinë dhe lekët s'mi kanë dhënë. Tani është normale kjo gjë. Ke komunikuar me Kam njëri? komunikuar me të gjithë të shtyn. Thonë, unë nesër e ke gati, më thonë. Pas nesër e ke gati. Iki pas nesër më thonë, po ishte në mbledhje. Ditën tjetër më thonë, po kemi mbledhje ne. Tani avash, unë s'dua t'ja di çfarë mbledhje shkeni ju. Se këto janë midis jush. Unë si qytetar kërkoj të drejtën time. Ke fol me njëri më parë, kam pritur, ke Kam ka pritur fol, njëri? kam fol, pritjet janë skandaloze. Janë manipuluese. Sa kohë ka të hysh për shtëpi? Kur ju për shtëpi, era dakord për të Kur jo, thanë që nuk prishim shtëpi pa marrë asnjëri shpronësimin. Tani, vajteni prishët edhe shpronësimi nuk ka edhe asnjëri. Kur i Vajteni tani? kërkuam, i kërkuam i thanë si i bë to prishje, asnjëri nuk theu përgjigje. Do me thënë avash, ka shtet, tu nuk funksionon asgjë. Jam donja tu edhe kam Si puna juaj. Si puna jonë janë në gjithë plazha, më janë 25 veta. Keni zgjedhur një mënyrë sot të hyni me dhunë shumë bashkë. Po, Nuk ju kanë pritur çfarë kanë bërë. s'kan pritur asgjë, vetëm kalojnë, anashkalojnë. Si vjen?